Unioftoj se në bazë nënit 82 paragrafin e pika 2 Kushtetutës Republikës Kosovës. Shpëndarja e kuvendit bëhet me 2/3 të gjithë deputetëve të kuvendit, pra nevojitën të paktën 80 vota për. Vazhdojmë me votimin e propozimit për shpëndarjen e legislaturës së 6 të kuvendit të Republikës së Kosovës. Konstatoj se në sallë janë të pranishëm 105, aktualisht 106 deputet, që është numër i mjaftueshëm për procedim. Lutem regjinë dhe deputetet të përgatiten për votim. Votojmë tash. Ju lutëm veç për konstatim, Arben veç të jem e dorë ma e sa përshë, 91 deputet kanë votuar nga 105 për, jo në fakt 91, 88 për, Arbeni 1, a është për, 89, 1 kundër, 2 abstenime. Kuvendi vendosi shpëndarjen e legislaturës së 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Vendimi i dërgohet Presidentit të Republikës së Kosovës për dekretim në pajtim me nenin 82 paragrafin e pika 2 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës.